këtu? Ç'ke ti? Çfarë kërkon këtu ti? Ku ti ne do ti? Më fal, ju çfarë do ti këtu? Se ç'do? Kush të tha ty të futesh këtu? Kush të tha? Se kur ta moe, po se bëni sikur s'pave ti, ku e pavë që ishe tu pavë ti mua të ti mbrapa, drejt pa. Pa bësh ti mua. Ore, mos më ngri zorin mua, se po të kisha pavur unë s'të lija të futesh fare. Po, po nuk të pava. Pa ç'i theri? Pa ç'i keri? Pa pse bëhet sikur s'pave ti ashtu teri mua? Mashtrus. Ku të thomë ashtu te? Këtë. Mo thomë ashtu te? Po, ty them. E di kush jam unë? E di kush je. Do të jem të qeveri kam të dhënë, të bëj gati të më në për shpirtër, më rraf zotin, si më të naft mirë ti mune. Është do ta vetë tolin unë. Mbylle. Mbylle. Ç'a të mëdhë? Mashtrus, gënjeshtar. Ku të gënjeshtar? Kë gënjen ti more? Më fute dhe mua në kurth, the jam zëdhënës shtypi i Berishës. I vraf zoti që thotë ky. Po, po nuk je ti more, nuk je ti. U jemi, u jemi. Po jo, është një tjetër. Po pika katuni o kiri. Që më të lutem mos fyej, nuk është nga katundi, sepse Berisha këshilltarët i ka marrë nga Gjermania, Hollanda, biles të fundit nga Afganistani. Po nuk jam pi Nikle. Për Nikle? Po, për Nikle është shtet në vete. Shtet në vete, Nikle? Jo se, nuk e, është, është brenda Schengenit? Jo, jo, njët me Fushë-Krujën. Ha? Nuk o njët me Schengen, o njët me Fushë-Krujën. Ashtu, ha? Ha. Atëherë më lejo publikisht të kërkoj ndjesë, edhe ju jeni homolog i atyre. Ku të tho homo teri, pa dhe dejti. Si po zoti? Po nuk... O që... Ta vetri tolin ure! Po të lutem nuk të thash, nuk thash homo, thash homolog! Ma keqe, e në homo, e në milozire, ku të thua të teri, o të dush. I vetri toli ti i dunë. Nejse, nejse, Ha? megjithatë, aj po ta marr të qenësishme se je këshilltar, po nuk më dukesh se je njeriu më i besuar i kryeministrit, jo. Këtë s'e pranoj. Ty biles, kur kalon Berisha e kthen në kokën kështu. Më trego. Po thot deri? Po, po, po. Po ç'i të thot Po ik tani mos ta mbush. Po ta virtytoj. Po ik o gjin tani. Po ku ti? Po ik Po ta virtytoj uri. Ha më trego. Ha. Ha merr në telefon. Po ta telefonoj uri. Po telefonoj. Telefonoj uri. Po telefonoj. Telefonoj uri. Po telefonoj. Telefonoj uri. Telefonoj uri. Po telefonoj. Ding ding. Përgjigjem telefon. Ding ding. Na ma na na e e. Mari. Avash avash. Qidari. Ama mos ta bëj ignorant tani na të. Tiri. Ç'është kjo tring tring? Pse bie ziles ti? Pa ko me vesh ka telefoni teri. Pa Berisha ma me dridh me se ngjaj, ja bëj unë zilen e pa e vesh drejshë. Ding ding. Përgjigjem telefon jam të thonë. Ale, hori, a Berishe, ku jetë moshit ligat? A ta falë zotë i shpajtit, ha? A qefi madh, qefi madh, ha? A kokë shkam, ha? Hajdi jetë, hajdi! Po Berishe, merr më telefon ti mu e në më fta për drek, mirë? Ha! Nuk të me që s'të dha në një dhuratë. Kë? Po, po, si, e pa dhe tega dhaku, tha, dy kollare, tha, ka atë gjashta që më ka thonë Berlusconi do të jap të, tha. A, ba, mirë. Ka të ndonë dy kollare. Si do i vësh të dyja bashkë me këto tre, apo si i çon? Nese, nese, s'ka rëndësi, e kuptoj, mos u huto, nuk ka rëndësi. Po mirë, atëre, Gjin. Ju pasi keni mbaruar shkollën e lartë. Ha. Ë, ju është dhënë mundësia të bëni ndonjëherë master? Si të them po zi, vadhaj, e bojsha ka herë, mo, me qeni shumë qenë. Me qeni shumë qetë, mo, mas shkollë e bojshë një. Kur? Pa kur vesha në i film ashtu, mo, si më provokote, mo, si. E kuptova, e kuptova. E kuptova. Tani të futemi te programi i qeverisë, e kuptoj që në këto të tjera ti je shumë i përgatitur. Përgatitur. Për sa takon problemit të studentëve, pra shqetësimin me studentëve. Pra, për akomodimin e tyre. Akomodimi? Pa. Akomodimi studentëve. E. Akomodimi. A. Studentët. E. Ashtu. E. Akomodimin. Akomodimi. Akomodimi studentëve. A. Puna o. E. Pi si këtë punë. A. E di se o puna. Jo. Me i komodu gjithë studentëve, qeveria ka marrë masa me i bo gjithëve kaj komodin. Bravo. E në shkollë, uj. Je kompetent. Më fal, meqë je brenda qeverisë dhe e njeh mirë pra problematikën e të tjera. Si do shpërndahet dividenti në fund të vitit? Au. Devdeti. Devdeti. O ça burri mirë si o kire vraf zoti se e gjaferi. Kam respekt, kam respekt. Ke respekt, O që burri si o ki. Mirë, atëherë që të futim tek ajo që është pjesë e politikës, se në fund fundit kur themi se një shtet, domethënë ka demokraci reale, atëherë kur loja e pozitës me opozitën, pra është një fer, ë? Është një fer. Heu. Si? E. Si? E. Ta pyes ti doktorin? A pyete, pyete doktori. Ding ding! Përgjigje, a, e gje, o Berishe, a të thonë gëdhaku, si loje jonë me opozitë në, a? Fair play. Fair, fair, fair play, a? A? Ashtu, a? E pishkoj ju, me, a, këptoj, këptoj, shumë mirë, shumë mirë, ashtu, atë moshë ti, a, pa. Faleminderit, ça të tha? Tong. Ha? Tong. Po fal. Si e shpjegoni domethënë që qeveria juaj është është shumë maskile? Hau. Maskile. Maskile. Maskile na. E. Sa dinë e tiri më vrafti më dhe dhe. Ha? Sa njësë në tiri buri dhe. Po. E kuptova. E, e di, po për momentin s'jam i disponueshëm. S'je i disponueshëm. Gjithë ky entuziazm, gjithë këto duartrokitje. Po, po. Gjin, kujt ja dedikoni gjithë këtë karizmë tuajin? Hau. Qirishte. Qishte e gëndhaku? Ju jeni karizmatik, domethënë keni karizëm. Si del lafiri. Ma dhe në veç me vetën e ka majtë. Në qoftë se ta ka thonë, ta ka thonë shuja. Kush? Shuja. Kush është shuja? No, no, no të men, no, no të men, no të men, no. No të men. I përgatitur je. I përgatitur. Ha, po pse? Po te duket vetja si i përgatitur, ha? Jo, që në momentin që unë formuloj pyetje të këtij niveli, kuptohet që jam i përgatitur. E shefë te. Se çfarë mund të mund të pyesësh? Po të pyes një herë të bëj pyetje. A më pyet çfarë të duash? Po të pyes një herë. A më vjen keq? Me me të më shkoti. Më vjen keq gjithë. Shkoti, parameti. Urdhra, urdhra, urdhra. Qe pra të bëj pyetje unë. Urdhra. Ha po je pra je. Pa pa Ha po je pra. Pa po pyetje. Pa të bëj pyetje pa. Ha je këtu. Je këtu. Zëz Kastriot Skënderbeu e kishte të gjatë. Burrave ja majnë gratë. Kush ho? Pali. Ju lutem. Ai si jam i madh, si jam i madh. Ju lutem, ju lutem. Ai ji. Nuk lejojnë në mënyrë kategorike që ti këtu të banalizosh spektaklin. Të lutem. Banalitete të tilla janë të pafalshme. Çfarë do thosh me këto ti? O me emri e pa dhash me emri. O me emri. Se ke emri ti? Agron Llakaj. Gëndhaku. Po Llakaj pra. Dhaku pra. Po gruja jote, si e ka me emrin? Llakaj. E vrejsi ta ma gruja të? Po e do më dhe bir ti dhe të birja ti ti dhe të me se veti i kale të e dhe të bëjtë.